Në një ceremoni virtuale, Ministrja e Jashtme e Kosovës Meliza Haradina Stubla dhe Ministri i Jashtëm i Izraelit Gabriel Ashkenazi hodhën firma të marrëveshjes për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike ndërmjet të dyja vendeve. Në ceremoninë e nënshkrimit morën pjesë edhe zëvendësndimës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer dhe ambasadorët amerikan në Prishtinë dhe në Jerusalem. Në dy skena, në Prishtinë dhe në Jerusalem, të stolisura me flamujt e Kosovës, Izraelit dhe Shteteve të Bashkuara, të dy ministrat e vlerësuan historike marrëveshjen e sotme. Vendosja e marrëdhënieve diplomatike ndërmjet Kosovës dhe Izraelit është një hap i rëndësishëm historik dhe emocionues. Sot në mëngjes mora një kërkesë zyrtare për hapjen e ambasadës së Kosovës në Jerusalem dhe padyshim e miratova dhe mezi presta sot të hapet, shpresoj shumë shpejt, tha ministri Ashkenazi. Ministrja në detyre jashtme e Kosovës, Meliza Haradinaj, tha ndërkat se Kosova ka pritur gjatë arritjen e kësaj marveshjeje, e cila e bën Izraelin shtetin e 117 që e nje Kosovën. On this important day, we mark a new chapter. Në këtë ditë të rëndësishme ne hapim një kapitull të ri në lidhjen historike ndërmjet vendeve tona, të cilat janë sfiduar për të ekzistuar si popull dhe si shtete. Shtetet tona kanë qëndruar pranë njëri tjetrit në momentet më të vështira dhe sot fillojmë një udhtim si dy shtete, tha zonja Haradinaj. Të dyja palët falenderuan Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke theksuar se pa përfshirjen e tyre nuk do të ishte mundur ngjarja e ditës së sotme. We are most grateful to our eternal ally, the United States of America. Jemi më shumë se falendërues ndaj aleatit ton të përjetshëm Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që jo vetëm na kanë shpëtuar nga gjenocidi i luftës, por i kanë dhënë edhe jetë vullnetit të popullit ton për demokraci dhe liri në formën e Republikës së Kosovës, tha zonja Haradinaj. Në këtë rast dua të falenderoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës për përpjekjet e tyre që të promovojnë paqen kudo në botë dhe për të përparuar marrëdhëniet e Izraelit me vende me të cilat nuk kishte marrëdhënie diplomatike më herët, tha ministri i punëve të jashtme të Izraelit Gabriel Ashkenazi. Me 4 shtator në shtëpinë e bardhë, Kosova dhe Serbia nënshkruan dakordimin për normalizimin ekonomik ndërmjet tyre në praninë e ish-presidentit amerikan Donald Trump. Pjesë e dakordimit ishte edhe pajtimi i Izraelit për njohjen e Kosovës dhe vendosjen e marrëdhënieve diplomatike. Dokumenti që nënshkruan darazi parashes që Kosova të hap ambasadën e saj në Jerusalem, ndërsa Serbia të lëviz ambasadën e saj nga Tel Avivi në Jerusalem. Në marrëveshjen e sotme thuhet se aspektet teknike të këtij vendimi përfshirë edhe akreditimin e ambasadorëve do të jenë objekti diskutimeve të mëtejme përmes kanaleve normale diplomatike. Kosova ka emëruar zonjën Ines Demiri të ngarkuar me punë, ndërsa emërimi i ambasadorit do të bëhet më vonë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.